Se lo zërë shtatë temë sinqerisht. Prit, se ti sërë e gjanat me detaje, për shumë që dhe njerëzi që nuk e di, për shumë ti munesh me marrë, a ke vërë në Instagram? A ke vërë në Instagram kur ti përdor një këngë që ta blokon drejtat autorit? Shumë pra, ka dhe automatike edhe manuale. Respektet, a shumë e mëllë i biseden, atyne që jo bënë qefi që mu ma kanë vjallë Instagramin, a shaj pak? Ja, Ave, nuk ave, shkon, nuk shkon. ave, nuk shaj, nuk shaj. A kurse atyne që janë gëzu, që unë jam futë sonde këtu, respekte pa fund. Kaq Nikosisht, nisa. E nuk atë është një edhe nga shërshim. unë. Një Edhe aty shërshim. ata që zbesojnë, që zvillet e Instagramit që kena bëj loj, edhe atyre falja, edhe ne ta presin në vazhdim që, e kur ta provojnë, ne ta tregojnë, a është vërtet apo jo. A Se dhe kjo disi të la jellë, prit. dhe se jellë lek gjin, e lek plepi, jo kjo është loj, jo kjo është sut, jo kjo është sut, tash, okej. Okay. O, di shka dështoj, që më parë shumë keqë, kur kam hyri, kam ledzu mesajet, vlaqko, mesajet, shumë mirë ja paske bo këtyne, shumë mirë e meritojnë, po qa kena bo ne, vlo, kujti kam borë gjënë, A di shka më kujti? kartë, di shka interesant.